bembe ka rritur prodhimin e më tretoring për të përmbushur kërkesat e shumta. Që nga momenti që bembe filloi të shfaqte imazhe dhe detaje të më tretoring, ishte e pritur se do të ishte një veturë shumë popullore dhe ka dëshmuar të jetë pikërisht kjo. Në fakt, shefi i bembe, Frank Van Mill, ka konfirmuar se kompania është detyruar të rrisë prodhimin për të vazhduar me kërkesën për rivalin Audi S4 Avant dhe Mercedes AMG C63 Estate. Shefi i bembe më u intervistua së fundmi nga BMW Today dhe ndërsa fliste, ai zbuloi se prodhuesi i makinave ishte i befasuar nga kërkesa e fortë për M-Trade Touring pas zbulimit të tij në festivalin e shpejtësisë Godvod të vitit të kaluar. Kështu, kjo kërkesë e fortë e ka shtyrë BMW-n të rrisë kapacitetin në fabrikën e saj në Myni dhe madje ende, ata që bëjnë një porosi do të duhet të presin mjaft kohë përpara se të marrin veturën.